Mbledhja ardhshme e përbashkët e dy qeverive ka qenë një ndër temat kryesore të diskutimeve mes kryeministit Edi Rama dhe homologut të tij kosovar Isa Mustafa. Kreu i ekzekutivit kosovar ishte sot në Tiranë për vizitë zyrtare, e para për të që nga marrja e detyrës. Mustafa ka patur takime me krerët më të lartë të vendit, ndërkohë që pas bisedimeve me Ramën, dy kryeministat zhvilluan edhe një konferencë për shtyp. Nxitja e bashkëpunimit ekonomik ishte thelbi i asaj që Rama dhe Mustafa kishin biseduar. Me qeverinë e re të Kosovës, ne do të vazhdojmë të hedhim më tutje hapa të rëndësishëm drejt bashkërendimit të forcave dhe bashkimit ton kombëtar në rrugën e bashkimit evropian. Dhe mund në vizoj sot edhe bashkëpunimin doganor mes dy shteteve, si dhe unifikimin e institucionet tona doganore në Morinë në 16 shkurt të këti viti, jo vetëm si shenje thellimit të ndërveprimit ekonomik Shqipëri-Kosovë, por dhe si shenjë, do me thonë se vullnetit për bashkët për një sinergji administrative në shërbim të krijimit të një zone të vërtet ekonomike, jo vetëm në hapësirën shqiptare të rajonit, po në gjithë rajonin tërsi. E konsiderojmë po ashtu shumë të rëndësishme punët cilat i kemi bërë deri më tani bashkarisht, përmes cilave ne në një formë politike kalojmë tërsisht kufit ndërmjet Shqipërisë dhe Kosovës, po ndërtojmë marrëdhënie të drejtë për drejta, edhe në fushën e ekonomisë, edhe në fushat të tjera. Janë arritur rezultate shumë të mira në arsim, kulturë. Do të bëjmë përpjekje që këto rezultate të shprehen edhe në marrëdhënie tregtare ndërmjet Shqipërisë dhe Kosovës. Llogarisim se kemi hapësire të madhe të bashkëpunimit në fushën e ekonomisë, duke filluar nga energjetika, nga turizmi, nga infrastruktura, dhe në realizimin e projekteve të përbashkëta cilat do t'i bashkërendisim me ju, dhe këto projekte pastaj do t'jen projekte përmes cilave do të ndërlidhemi edhe me vendet e tjera në region.